një zonjë e cila i shkunte çdo ditë batanie, gjëra kështu, mbulesë, tavoline kështu. I shkunte nga balkoni vet, po. Por me vedi e këtë gjë, sepse balkoni që ishte më poshtë është më gjerë, pra më hapësirë se sa po bëhet. Dhe kështu mirë, poshtë pisë vet jetonte një burr. Nuk është se kishte gra aty domethënë. Ishte vetëm një zotëri, ja, divorcuar. Dhe një herë, po, pra një herë, dy herë, tre herë kur vuri re këtë gjë, edhe një ditë bukur e thre domethënë, ka qenë par dje këtë gjë. E thre për të pirë diçka në shtëpinë e vet. Dhe që par dje ka dalë ajo. Jo, jo. Ka shku në shtëpinë vet, po problemi që ndonjë që mori vesh buri. Që kjo ishte aty parë, sepse shkon të shtëpia dhe deli shkreti në balkon, shef grun e ti aty poshtë balkonit, që po pinte me atë zotërin tjetër.